Mirëmëngjesi, miq të dashur. Jemi prap bashkë në Lulishtën Buqaj, ku vazhdimisht po ju prezentojmë lloje nga më të ndryshmet. Për sot kemi zgjedhur një lloj mjaft të veçantë, një lloj mjaft karakteristik, të cilën besoj shumica prej jush as nuk e keni parë ndonjëherë, por ata që e keni parë, besoj e dini karakteristikat e tij. Është njëri prej llojeve të kaktusëve, i cili ngjason, domethënë më shumë tek bimët sukulente. Se sa tek kaktuset, është lloji Euphorbia trigona dhe varieteti i saj është rubra, për arsye se i ka këtu, domethënë këtu gjethzat në pjesën anash, të cilat me kalimin e kohës shëndrohen në ngjyrë të kuqe dhe japin një pamje mjaft bukur kësaj bime. Kjo është domethënë një lloj kaktusi, i cili karakterizohet për një degëzim mjaft interesant, domethënë ka këtë pjesën e qendrës, kurse për anash janë të vendosura disa degëzime të tjera, të cilat me kalimin e kohës gjithmonë shkojnë duke u rritur, por pjesa e bazës është ajo që gjithmonë shkon duke domethënë lartësinë më shumë se sa të tjerat. Edhe këtë lloj kaktusi, sikurse të tjerët, është mirë domethënë që të mos janë ndërroni vazën shumë shpesh, për arsye se nuk është që lëshon shumë rrënjëzim, por ne sot do ta bëjmë domethënë ndërrimin nga kjo vazë e cila vjen zakonisht në lulishtën tonë në një vazë më dekorative. Fillimisht për mbjellje shtojmë substratin. Kjo vazo është mjaftueshme, domethënë sepse nuk kemi nevojë ndonjë vazo më të madhe. Duhet kemi pak kujdes për arsye se kjo është një lloj kaktusi dhe mund të ketë edhe gjemba. Shikoni, pra nuk ka shumë rrënjëzim dhe do të thotë nuk ka qenë edhe shumë e nevojshme që të ndërruhet vazoja. Por ne do ta bëjmë për qëllim të demonstrimit. Shtojmë substrate. Është një lloj prej luleve mjaft karakteristike që ka një pamje shumë të bukur që mund të përdoret për dekorime të ambienteve të brendshme, sepse jep domethënë një pamje krejtësisht ndryshe nga lulet me të cilat jemi mësuar të shohim. Kjo lule, sikurse edhe lulet e tjera, domethënë sikurse kaktuset e tjerë, nuk ka nevojë për shumë ujitje. Ujitja duhet të bëhet afërsisht një herë në 3 javë gjatë verës, kurse gjatë dimrit edhe më rrallë. Është mirë që të lihet në një hapësirë ku ka ndriçim, sepse kjo dëshiron më shumë ndriçim se sa kaktuset e tjerë. Kjo e lëshon një lloj lëngu, kur domethënë kur i preken gjethet, prandaj edhe një sugjerim për gjithë ata të cilët dëshirojnë ta kenë në shtëpitë e tyre, është mirë që nëse domethënë nëse kontaktohet me lëkura me atë lloj lëngu, është mirë që të pastruhen sepse mund të shkaktoj alergji tek disa persona. Ja, pra kemi përfunduar mbjelljen. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer ky lloj dhe ta mbani në shtëpitë tuaja. Kishim llojin Euphorbia trigona rubra. Ju ftojmë që të na ndiqni prapë javën tjetër ku do të jemi sërish këtu në Lulishtën Buqaj për t'ju prezantuar lloje të tjera të njohura apo edhe të panjohura. Nga unë Lorentina, mirëmbëjtje.